Këshilltarët e komunës së Tetovës miratuan vendimin për huamarrje afatgjate të komunës së Tetovës në kuadër të projektit për përmirësimin e shërbimeve komunale. Bëhet fjalë për bashkëpunim të qeverisë qendrore dhe Bankës Botërore për Zhvillim, nga i cili do të përfitojnë edhe komuna e Tetovës duke realizuar projektet infrastrukturore të ndërtimit të bulevardit të rruga industriale, vazhdimi përmes qendrës sportive dhe vazhdimin e bulevardit të rrugës Ilindenit, në dalje nga Gostivari, projekte me qëllim të përmirësimit të infrastrukturës në komunën e Tetovës. Gjithashtu, pas një debati, këshilli miratoi edhe vendimin për memorandumin e bashkëpunimit ndërmjet komunës së Tetovës, Shoqatës për Zhvillim Ekonomik Lokal e Rural dhe projektit USAID për zgjerimin e bizneseve të vogla, deklaroi Hisen Xhemaili, kryetari i këshillit të komunës së Tetovës. Po ashtu në këshillu miratua edhe vendimi për dhënjen e ndihmës financiare familjeve të dëmtuara nga vërshimet e vitit 2015, që do të jetë një mbështetje për të gjithë ata që pasuan nga ato përmbytje me pasoja të dukshme, sqaroi Xhemaili. Po ashtu këshilli shqyrtoi dhe miratoi plotësimin e buxhetit të komunës së rishikimin për vitin 2016, si dhe kalendarin buxhetor për aprovimin e buxhetit të vitit 2017. Në vazhdim e punës së këshillit u shqyrtuan dhe miratuan programet vjetore për punën e shkollave fillore komunale për vitin shkollor 2016-2017, si dhe programet për shkollat e mesme komunale dhe të kopshtit të fëmijëve. Në kuadër të kësaj mbledhje, këshilltarët komunal të Tetovës ju qasën edhe shqyrtimit dhe miratimit të një sër vendimesh që kanë të bëjnë me legalizimin e objekteve të ndërtuara pa leje, si në qytet apo ashtu edhe në vendbanimet rurale që i takojnë komunës së Tetovës. Pas miratimit të këtyre vendimeve, pronarët të objekteve në fjalë ju krijohet mundësia që në bazë të ligjit të bëjnë legalizimin e objekteve të tyre të banimit dhe atyre afariste, deklaroi Xhemaili.